qendra tregtare plus center sot priti për vizit generalin e Shqipris Kudusi Lame, teksa për të përgaditi edhe një paracitje artistike nga ansambli këngëve valëve Kastriotët. Valle Sipriu edhe i pari plus market Sulejmani Ziri, madjendau edhe dhurata. Kë organizim ka qenë rastësisht. Pse? Këtë dilë jo, në dilën tjetër isha në Kokësu me një restoran duke në ngrën një peshk. Të hongë të peshqit. Kur rastësisht ka orëtë Kudusi Lame atë. Pe aty jemi njëftu në nuk e kumpo Kudusi Lame, kur vetëm televizion. E u përshëndetëm, kishë pas një, se mu të apo, pas të asyri falenderit për gjithin që ke bon ti, edhe ja bona një ftes të ajo, në të zi para vitit të rikës me të vizituar, edhe që kjo ka qenë, kjo pregaditja ime që e kom bon për atërën e kom shku i kom tirën këngëtarët, i kom tirën këta të Kastriotit, i falenderoj gazetarët të ve festinën dhe temën, i falenderoj dhe medet e juve që kini pasko, kini hupko të une, i falenderoj dhe nëzonsat e shkollës të Fikçanga, që ka nëmë bini zet, falenderoj të gjithë punëtore të plus marketit, fabrikës Vegram, besa ze, ku të cilome, ku djenë këtu, ko me bo, kena me bo një vizit në për market dhe në për fabrik, si kur pak të kishin gjak shqiptarë, si kur ata pushtetarë, të gjithë i kam thirë, po s'ka ordas një, duke filluar pe Arbin Kurtit, mërë një Krasniqin, të gjitha partit, ata të majtë, ata është për muaj, në gjyshë për ndonë këtë pihujtë se nuk bon ashtu me më ata, po ta thamë sinqeresht. Ju ata për më me orë për plus marketin, s'ka pas nevoj me orë. Ata të disë shqiptarët ku do që janë, i madhe i vogël, për ku disë i lamë në këndarë shtu të me konë, se të krejtë që do të mësë me mund me dalë për market për njerëzve. Po, me në keqë, si kusten nga prodhimet vendore, reciprociteti si të plus marketin, që nuk e kanë bojë shqiptarët dhe e kanë përkrojë gjithë armikën tonë, sekundorë që nga ka grinje, nga ka vrojë. Në do të punojmë dhe të njohëm vedetën, fëmin tonë, venin tonë, prodhimin tonë. I mirë ke që jone, do është zote vitin tjetër të presim liri, adhe haloma në liri, e të qelëm kofit, jo të blokojmë, asë Serbina, asë një shtetë, në botë nuk do të blokojmë nga. Po të vedisot populli jone dhe në më stabdem mollin armikit, po falë të jetë, po në asë një centë më stetë, po mollin tonë, nëse onë stetë dhe të bjerë një artike, do të abema, jo me që parën të kunjarë. Koordinatori ansamblit Bedrije Shumulli tha se prania ansamblit është si shkasi respektimit të vlerave kombëtare, kur dihet se kjo qendër nuk përmban produkte me prodhime serbe. Si ansambli, kemi dalë këtu që të prezentojmë vlerat e kombëtare, dhe të ansambli që është ndërmjet në qytetin e Rrezik, kur jemi në festat e kombëtit dhe kemi sigurisht një mos pak më të madhe, sepse i kemi edhe kombëtarë. Të shprinë aqesin shpirtrore, të ndojnë në momente bukra me familjet e ture, dhe sigurisht ja bëjmë ndirë në rësyr, duke di se është një kontribuës një aftimal, dhe është një donatur, dhejmi, një punet mirë, që u denë dhimë qësa të qenë. Në tërë këtë pritje, vendin kryesor e zuri edhe ëmbëlsira e përgaditur enkas për musafirin nga Shqipria.